Ok, falënderit. Në fakt, kjo pyetje do duhet i drejtohet ministrit të administrimit pushtetit lokal, po i cili ka u bën gati 2 muaj tashmë që nuk është duke e ushtru funksionin e vet, dhe ka të bëj me vendimin e kryetarit të komunës Ranilukut, Gradimir Mikic, i cili ka propozu se një rrugë atje t'i vihet emri i Slobodan Miloševićit, i cili si që dim është drejt për drejt fajtor për vrasjen dhe masakrimin e mbi 12.000 qytetarve, përfshi këto dhe gra e fmi dhe të moshuar, dhe shkatrimin e shumë objekteve, shtëpive, shkollave, kështu me radhë. Kjo është dhe një pyrje tjetër që i bëhet qytetarve të Kosovës, pas asaj që i bëri Jablanoviqi në navet Gjakovës dhe protestuzve atje. Pyetja për kryeministrin, e shpresoj se njërin nga ministrat ja përcjell atij, është se cilat janë masat që ai do të merë karshi kryetarit të komunës Ranilukut, Gradimir Mikic, por edhe listës serbske në përgjithësi, për fyrjet e vazhdueshme që ata i bëjnë, por edhe për shkeljet e ligjit, ligjeve dhe kushtetutës. Faleminderit, zotit Topa.